Kompania Alko Impex në pronësi të Arbëra Bazit, Nipit, deputetit socialist Sadria Bazi, vion të vjel begatit e tenderave nga Bashkia Tiran dhe nga Qeveria, konkretisht Autoriteti Rrugor Shqiptar. 4.8 milion euro kontrata ka përfituar kjo kompani nga Autoriteti Rrugor Shqiptar vetëm për këtë vit. Që kur Erjon Veliaj erdhi në kryet Bashkisë të Tiranës, kompania e Nipit të Sadria Bazit ka marrë nga kjo bashki tendera në vlerën 9.1 milion euro, nga të cilat 6.2 milion euro kontrata si operator i vetëm dhe 2.9 milion euro kontrata ku Alko Impex është operatori kryesor i një konsorsiumi. Por favoret dhe parat publike që Erjon Veliaj i dhuron bujarish kompanisë Arbëra Bazit nuk mbarojnë këtu. Kompania Alko Impex shfrytëzon mijëra metra katror të ish parku të automjeteve në kombinat në rrugën Fabrika e Qelqit, ku parkon të gjitha automjetet dhe mjetet e saj teknologjike. Një biznesi i duhet të paguaj 2 në 3 milion lek në vit vetëm për të marrë një vend parkimi në Tiranë. Ndërsa, kompania e Nipit të Sadria Bazit e shmang në këtë mënyrë pagesën e vjetra apo qindra miliona lekve çdo vit. Për çudi, parkingun e saj të palishëm nuk e shikon policia bashkiake e Tiranës. Ajo polici që nuk i shpëtojnë arkat me domate, qeset me majdanoz të njerëzve të thjeshtë që shiten për të fituar bukën e gojës. Kjo kompani, siç kuptohet, vjedh qytetin me aprovimin e heshtur të bashkisë dhe institucioneve të zbatimit të ligjit. Kompania e Arbëra Bazit është e njohur tashmë për shkathësinë e saj për të fituar tendera qeveritar me dokumentacion falso dhe me procedura të dyshimta. Në vitin 2019, kur jurist i kompanisë Alko Impex ishte Jonaid Myzyri, njeriu që sot drejton Komisionin e Prokurimit Publik, ky institucion i dha kompanisë Nipit të deputetit socialist Sadria Bazi kontratën e parë të pastrimit të Tiranës. Tenderi u fitua me licencë falso dhe me identitet të vjedhur të stafit teknik. Kush, përveç juristit Jonaid Myzyri, mund të ketë përgatitur dosjen e aplikimit për këtë tender në kompaninë që dhe inxhinierët për kryerjen e punëve teknike i shpik, duke i vjedhur identitetin e njerëzve që s'kan asnjë lidhje me Alko Impex. Alko Impex ka marrë rreth 30 miliard lek tendera të tjerë publik që nga viti 2015 nga Puka në Shkodër, në Tiranë, në Kavaj, në Librazh, në Devoll e në Sarandë. Ka fituar kështu një pozitë monopoli në punët publike. Denoncimet e vazhdueshme në media të tenderave me dokumenta falso, me staf teknik me identitet të vjedhur dhe me mungesë eksperiencë, çuditërisht nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga kompania e Nipit të Sadria Bazit. Nëse Rama do të zbatonte standardet dhe nuk do të ishte me standardet të dyfishta në historitë e korrupsionit në punët publike, do t'ja kishte prishur kontratën Nipit të Sadria Bazit, siç prishi kontratën me DH Albania tek rrotullimi i sheshit Shqiponia. Ju faleminderit.